Shikues të Vizion Plus, përshëndetje. Do të jemi bashkë në parashikimin e motit për sot dhe nesër, sipas të dhënave nga shërbimi meteorologjik kushtarak. Ditën e sotme vendiun unikua nga një qendër e presionit atmosferik të ulët, e shoqëruar nga masa ajrore të paqëndrueshme. Moti kryesisht ka qenë vranët, rreshtet e shiut përfshin të gjithë vendin me intensitet deri mesatar. Hera herës rreshtet morën karakter shtrëngatash, shoqëruar edhe me shkarkesa elektrike. Era ka fryrë me drejtim nga Verilindja dhe Juglindja me shpejtësi mesatare 1 deri në 8 metër për sekond, duke bërë shivalzimin në Adriatik dhe Jon të jetë i forcës 1 deri në 2 ball. Temperaturat regjistruan në zonat malore nga 8 deri 17 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 10 deri 21 gradë dhe në Bregdet nga 12 deri 20 gradë Celsius. Përsa i përket ditës së martë, moti do të nisë me vranësira dhe rreshtje shiu me intensitet të ulët në pjesën veriore dhe atë bregdetare. Më pas, rreshtet e shiut në mesditë deri pasdite do të shtrihen në të gjithë vendin dhe do të intensifikohen hera herës edhe në formë shtrëngatash. Era do të fryjë me drejtim nga Juglindja dhe Perëndimi me shpejtësi mesatare 1 deri në 7 metër për sekond, duke bërë shivalzimin në Adriatik dhe Jon të jetë sërish i forcës 1 deri në 2 ball. Temperaturat parashikohen në zonat malore nga 6 deri 19 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 8 deri 23 gradë dhe në Bregdet nga 10 deri 22 gradë Celsius. Përsa i përket rajonit të Ballkanit, në pjesën më të madhe të tij vranësirat e dendura do të jenë prezente, pasuar dhe nga rreshtet e shiut dhe shtrëngatat me përjashtim të Serbisë, ku nuk do të ketë rreshtje shiu. Përsa i përket kontinentit evropian, pjesa më e madhe e tij do të karakterizohet nga alternim e vranësirash dhe këthjellimesh, ndërsa në gadishullin iberik dhe në pjesën e Azisë vogël do të karakterizohen nga vranësirat e dendura, të cilat do të pasohen edhe nga rreshtje shiu. Këtu kemi përfunduar, më falenderoj për vëmendjen, bashkë me Rakofshin.